Jep një cirileu nga! Shtyjnë një cirileu nga, shtyjnë! Po qëra e të renu kecë, për shtyjnë! Po qëfar të renu në këtë 2 kg i ka? Qëfar të renu në këtë? Shtyjnë një cirileu! Ma ke vëllë të i bëllë të trosha? Qëfar bëllë të trosha, one e po shtyjnë jam i zajtë, asë më shëha? Ashtë Jem një zërë zërë leo nga! Pa që? O, Magvule! Që e olloj të zavit me zërë leo nga? Oj, Magvule, valloj te kanë fojt! Kej, këta më kanë shti muhe! Që këj trosh, ma beke mu! Hajde atë që të zavit i pak se s'pët rrijet! Se mërë për rrenë burri plak! Kur në mërë pithë unë për rrenë që s'pët kohi e muhe për më thuë! Ty kushen që ty! Hështë pushtë më! Pa që të nash ti ishe me zavit! Tana, a jam ai mase ti? Fminja për gaz, po rrenë, mos i ngë, ka fmi të flisht janë. Ha që e flimo këtë lujna, si e fmi, i ritmo. Edhe shumë nërvaz jam të shka thot. Kusht ta ka pri, shoj Magbulja jenë, kusht? Qërë sot hina Facebook edhe kështë që të mija këqëri. O, pa, pas ka gjithë dhe i moshkëll, a? O, jo moshkëll, se të men të maraklisi ki. Jam, pa, jam. Ti veç ashtu me nënë. Po, hajde se kumë vendos, lejen me morë. Qy, ka të ardhë kë ide? U merd. Ka të ardhë? So bona nërvazi po shu që të mija thasht bona dhonë si të. Nime, e fëmijën kështë i këshirë. Ti? Unë e mi këshu të sa sërë leo, që me jakëm thuj dërën të gju për pej qëremidëm të rëmë gju. Se nga kon ti i fshi qëremidët? Ti mi fshi qëremidët, fëmija për gaz. Fëmija për gaz, edhe nuk deti mi grokerën, pa djava. U mëson aj. Kush më mëson, kush aj? Instruktori. Që ashtë super moshkull i ria? Moshkull Wilder. Që i s'ke shku, edhe nuk di migro, i e gju 100 herë në lagu, ma t'kena nga i me traktor, dy bandhira i kërdzu, nuk di migro, Magbule. Pa e ko kërsh një cëna ne? Ne po është, ta ne qa u bo? Pa jo t'u nga prit, ku më leon t'a keme, thom. No, shum... Edhe nga përdojnë e morë. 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 Një loft taj. E nga në lesko, qora për nga leon. Edhe nga dhe nga këna mjë kjerë bakë. Pas ke hangër me i Magbule për s'ko lidhje. Po kia për misa këta. Ma të rota kia. Ka për shtë simpata. Kina ma t'adhon edhe din. Edhe cin. Edhe ato për aeroplan. Edhe vështat që kina ma t'jop. S'ta njënt. Po kia ma t'im shabresk. Në shko valo mëre. Shko shë jam e këta klëshort nukt. Koko këta e paska rej boba e paska thidun e paska qina unën. Shko kam me këta? E, o shëtë më qikapim! A i t'ja kia? Po vet! Mirë! A i t'i instruktori? Po vet! Je mirë, Magbulja famën. Ho kia moshkëll. Kusho kështë rëzharja? Jo, jo, burri jam. Burrit? Po. Shakrybi mërë të atë mëtë të leqë të cërlau nga. Po më pizatën, po e të leqët. Po, da që me dhije, leja u konë më mërë. Shko qëja? Tjetër njërë. Po dhe këmë. O bacë, shaj të bo, ha ha, këtë një avullove gjomat. Fmit për gas janë ka pa. Shko qëja? Shko? Që shto, da që me dhije, të lejën së në merë. Da që me dhije. Po s'kam bre fa janë e nuk e, nuk hoët, o bacë, nuk hoët, nuk hoët se nuk e. O këta fëmijë të përgatë në shiurë jo ne, që shë e këmë bërë durë një... Ate jashtë! Rif si trum, rif si... Misi të ndryshë kina pos. Se se lyp, e morrë. Kam shka baj. Ua që, valu në gëlla dhe se vjen që të magullia. Jepi se s'vanuë, nuk vanuë, të kryn shpejt. Arif, vjeta morrë magullin. Kur shbe ma morrë, mu zë më bërë në vasë të rilang?
Vje. S'ma mor, me vjen që tash. Po thot cilë lenge merra. Qaj të bobe të kukije? Të pëshur. Të pëshur? Ma në fond vet. Qa ki bebe me mor këta atë dhevç? O, mu pizat, mu lysë se kisha mor, ku mu lyhë kë vret. Ti ki shujtë o zëvë ti me këtë bubur. Ka fitu. E qatar, shrejki qatar. Fëmija me. O, i ma gbuli, ki qatar të miki ja. Krejt met. Edhe plos, plos, një e kam në qpe. O, i ma gbuli, edhe një në qpe. Edhe një në qpe. Ka, s'po do rejki, jes. Jes, do rejki. Ku, ku. Bejën të zemë ka lërë ma urt. Jebe shuj. Dhe ki mu më lërë ma urt, pa e marrë edhe këta. Ishtë dhe efqish, kloshori nuk. Kloshor, po është zemër mirë. Jo, be qfarë, të duhë këty. Ja, së më duhë këtë zemër mirë. Dhe djetë me tosën e kësha që. Ira kejpi vike. A, kejpën e kom rek. Da. Nuk kesh lën kejpën, veç kejpën. Da, kujtas. Kujtas ma gbulli. Pasta. Kujtas ma gbulli se përna mytë në ikon. Ja. U vanu ma gbulli, mëne. Që Allah se apin sura me. Ishala se bëhe pungë. Që njën pungë për mene, Cirilang? Valla, qef që vanën të amur të arauki. Cirilang, të nëmki, këllë të nëmki. Që le gujën? U vanënën pa. Ku, ku a qef, me i te pa gru. Ku shi këshyur të Cirilang nga që t'gojle gamë se për gru e gjoj tjetërën. Po këta fmi të fleshtë, ku shi këshyur? A i me pinë? I kofë? Ja, zgudzaj prej atifet. Për piqa ti vinë që zgudzana? Ja, zgudzaj. Po e s'kar më nga shta GPS e ma gule. A i me nëzio më le më orë që to e me hinë me pikafe me ty, shka jetë të full, së më le. Po e s'kar më nga GPS e ma gule, këshme një kafe, një qaj në zajita. Tjera herë. Tu ha? Tjera. Që një gujë të cëri leon nga bre? A këshyru në të fëmi të flesht? Qëra të njëra? Po e ljumin atë e në nësime. Qëra të njëra? Trampolinë. Uaj, ma gbune, shambone. Ka. Shumja përna pi qe mua bejti. A ke mos falë kështo? Sonja e martu me. Na unë e fmive jem. Për në është i lisë mërë. Lien e mërë edhe të aeroplionit që të pakit. Qëtu i në me aeroplionit me të rënë me kejt? Unë e haqifin të jam nuk e të rasaj. Pua? Desh edhe aeroplionit në thejë qëtës a qifi nuk e të rathëj. Qa se kryje paske edhe ti? Qa se kryje si tina. Kryte malë që shumë? Ja. Ku më bëzë zdisa fmi me ta për një lejë të rathëj. Për shatë rime datë mi të vletë? Jo, leja është lejtër. Pua? Pua, lejtër është leja. Hajde dhe ti kada kadal. Pridhish pak. Trusis aty. Trusis aty. O, pak jetu na mytë. Hajde jashtë dhe ti kada kadal. Hajde jashtë. Hajde jashtë. Prejt, ku. 4 euro vanu, ha? Mejte pa bru. Sa euro vanu? 5. Sa? 5 euro. Ku, ku. Ku kanë shku? Ku kanë shku? Ka morra që. Ju, të guja të thovë dhe Cirilang. A, në një jo. Ju dhe shë të vet. Këtë malë dhe ngrinë, shkura që. Ani qëpë të haqip i jam, bro. Ani qëpë të haqip i jam. Para qipi. Haqip i jam, mi për shumë. Kam i kalzo ha tipet. Vare, u dirë që kalzoj. E, mëra që. Ajta roki të amor grungë dhe shëtej, ka lësa përme. Bëllë, dhe të Cirilang, bëllë. Mësë të nërmen. Tashtë e bjen. Pa, më dësej. E, mëra që. Ta puni të roki grungë. Ma bulja. Lisha bune te që gjashtë është atër. O, a i fëtyrë ma i mumë një në kam, kalon me ardhë. E, të kalon kam, mos ke bune e sen me ta.
Jo, se nuk dhe ke hajde pina kafe edhe për haqifin e shok edhe ke haqif dhiv qesh. Mu më ka thonë në? Jo, dhe cirilongat. Mu më ka shoha, pa ja shokirë në selja. Cirilongat mi ka shoha? Po. Do të flesht janë, po të minjer janë, qëre? Edhe thaj ke hajde pina ka një qaj nëzit, për në thasë se të ratoj kor haqifin. Qaj nëzit, a te qështu i ke thonë, Magbulja? Po, në thasë se thash haqifin nuk e të ratoj. Magbulja? Aaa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